Opozita në këshillin e mandateve për të raportuar për përfitimet e bashkëshortit të saj shpallur si investitor strategjik. Ministra jashtme Olta Gjaçka ka zgjedhur të përfaqësohet nga avokati i saj. Deputetët e opozitës deklarojnë sekretarja e kuvendit u mbylli mikrofonat duke akuzuar ministren se fshihet pas avokatit. Ata thonë se këtë çështje do ta çojnë në gjykatën kushtetuese. Sali Berisha ka komentuar protestën e opozitës një ditë më parë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Sipas ish kryeministrit, kjo ishte një nga më të fuqishmet në 30 vite, duke mbledhur në shesh opozitën bio. Në konferencën me gazetarët, Berisha sqaroi deklaratën për Ramën, duke thënë se nuk është armiku i tij personal, por armik i demokracisë i vjedhjes së votës. Shtrëntimi i jetesës në vend nga rritja e çmimeve në të gjithë sektorët ka çuar inflacionin në nivelin më të lartë në 20 vite. Për muajin qershor, inflacioni arriti në 7.4%. Ndikim kryesor për këtë situatë e kanë dhënë karburantet dhe ushqimet. Zjarri i shpërthyer nga rrjedhja e bombulës së gazit në banes i ka marrë jetën një foshnjë 6 muajshe, i cili ndodhej vetëm me gjyshen. Fëmia është çuar në spital me shenja jetë, por ka humbur jetën më pas për shkak të asfiksisë. Në momentin e flakëve, nëna e tij nuk ndodhej në shtëpi. Shikues të ABC-s, ju përshëndes, mirë se vini në këtë edicion informativ për të parë së bashku zhvillimet më kryesore të deritanishme. Këshilli për mandatet zhvilloi sot mbledhjen e radhës për kërkesën e opozitës për të hequr mandatin deputetes Olta Gjaçka. Ajo nuk u paraqit në kuvend dhe u përfaqësua me avokatin, i cili deklaroi se ministrja nuk ka përfituar asgjë. Ministri Olta Gjaçka nuk ka përfituar asnjë para publike prej faktit që bashkëshorti i saj ish deputeti Partisë Socialiste Artan Gaçi, është shpallur investitor strategjik. Këtë e deklaroi avokati mbrojtës i ministres Gent Cifligu në kuvend në mbledhjen e radhës së këshillit të mandateve. Deri formal i kërkuar nga kushtetuta për të detyruar kuvendin që t'i drejtohet gjykatës kushtetuese për të kërkuar pavlefshmërinë e mbarimit të mandatit të deputetes zonjës Olta Gjaçka nuk ekziston pasi nuk provohet fakti se prej saj t'i janë kryer veprimtari fitimtuese që bron nga pasuria e shtetit ose e pushtetit vendor dhe as të ketë fituar pasuri prej këtyre të fundit. Në këto kushte, duke mos qenë përpara ndalimeve të pikës 3-70, kuvendi nuk ka kompetencë të vendosë për dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese. Duke përmendur këtë argument, avokati i ministres thotë se është e qartë se deputetet opozitës nuk e kanë të mbështetur në ligj kërkesën e tyre për t'ia hequr mandatin e deputetes Olta Gjaçkës. Ai tha se çështja nuk mund të dërgohet në gjykatën kushtetuese siç shprehet opozita, pasi neni 70 i kushtetutës parshikon vetëm që mandati i deputetit hiqet në rastet kur vërtetohet që deputeti ka përfituar vet nga një pronë e pushtetit, aty qendror apo edhe vendor. Gjatë mbledhjes, deputetët e opozitës kërkuan të merrnin fjalën për të replikuar me avokatin e Gjaçkës. Nikola e mbylli seancën pa marrë fjalën asnjë prej deputetëve, duke u thënë se mbledhja sotme ishte vetëm për të dëgjuar sqarimet e avokatit dhe jo për të bërë pyetje. Seanca e përmbushi objektivin e saj që kishte në rendet ditës dëgjesën nga zonja Olta Gjaçka dedikuar. Jo, nuk është seancë pyetjesh, ishim vetëm ftesa për të dëgjuar. Deputetët folën në ambientet e tjera të kuvendit. Në një rast të pashëmbullt, ajo zgjodhi të fshihej pas një avokati duke detyruar në këtë mënyrë kryetaren e kuvendit që seancën dëgjimore ta kthente në seancë leximi. E gjitha kjo në shkelje flagrante të kushtetutës dhe rregullores kuvendit, pikërisht nga frika e përballjes me faktet. Sot seanca dëgjimore në Këshillin e Rregullores dhe Mandateve për fat keq u kthye në kundërshtim me rregulloren në seancë leximi. Sali Berisha e cilësoi protestën e mbrëmshme si më të fuqishme në 30 vite. Ai deklaroi se opozita nuk do ndalet deri në largimin e qeverisë Rama, theksoi se në shesh ishte opozita që kërkojnë shqiptarët. Protesta e shtatkorrikut për Sali Berishën për nga përmbajtja dhe pjesëmarrja e qytetarëve është më e madhe e 30 viteve të fundit. Për masat e saj, në frymën dhe mesazhin te i kalon në këto 30 vite çdo protest tjetër. Nuk ishin aty
për Sali Berishën. Nuk ishin aty për thjesht një protest. Ishin që të gjithë misionar, njerëz, burra, gra, tri të reja në përmbushje të një misioni. Nuk del kush në kulmin e Vaps, në një korrik të papar në memorjen e kohës, të protestoj pse thret një njeri. Të gjitha ata i thriste vendi, dolen se i thriste dheu i tyre për shpëtim. Për Berishën në përfundim të protestës, qytetarët ishin të qartë se ku do të shkojnë. Largimi Edi Rams nga pushteti është objektivi më imediat i kësaj vizje apo këtij revolucioni. Sipas Berishës, protesta arriti t'i tregonte shqiptarve edhe se kush është opozita e vërtet në vend. Në shesh apo drejtim ishte opozita bio. Opozita pa bilbila dhe kumërie. Nuk i bini asaj. Komunikonte direkt me misionarët në shesh. Dhe kjo ishte një rëndësie të jashtëzakonshme. Kjo ishte shkaku që njerëzit u larguan pa thënë çdo të bëjmë, sepse e dinë që do vinin prapë edhe do të bëjmë. Nuk i kanë më atë dyshim. Tha se shpallja e Edi Ramës si armik nuk është diçka personale, por në mbrojtje të parimeve demokratike. Po të kishtë qenë problemi personal, kur Edi Rama, kur Departamenti i Shtetit, deklaroj se informacionet për shpallë Sali Berishën i kemi marrë nga raporte të qeverisë, unë mund të shpallë atëherë armik personal dhe mund të përgjigjesha. Por unë nuk e shpallë. Kurse këtu është armik i shqiptare për votën, jo, nuk mund të pranoj kurrë më. Ka unë vota. Jo, o do kthehet vota, o do mjero, do të ketë shumë probleme kjo punë. Ja, o them unë ju. Unë jam ky që jam, u qëndroj në absolute, pa asnjë kundje atyre që deklaroj. Dhe ta dini këtu se për mua nuk ka asgjë më të rëndësishme në këtë botë se vota e lirë e qytetarëve shqiptarë. Edi Rama nuk ishte në Tiranë gjatë protestës, por Berisha tha se mesazhi që kryeministri mori nga bulevardi ishte i qartë. Protesta ja dau frymen, thot populli. Kur ja da frymen, ka dy mënyra. Prisi pak. Kur themi protesta e la pa fjalë, e la pa tekst, do të thot e mahniti. Kur themi protesta ja dau frymen, do të thot e tmerroj. Berisha nuk la një datë radhës për protestën, por garantoi se do të ketë një kalendar të detajuar të gjithë frontit për shpëtimin e Shqipërisë, i cili do të udhëhiqet nga Partia Demokratike. Kryetarja e Lëvizje Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, kërkoi sërish qeverisë të ndërpres kontratën e inceneratorit të Tiranës. Sipas Kryemadhit, kryeministri Rama është pronari i vërtet i inceneratorit të Tiranës, ndërkohë që kërkoi shpjegime edhe nga ministra e Financave për kompanitë e përfshira në evazion fiskal. Vazhdoj të këm ngul përsëri për të ndaluar sa më shpejt kontratën e inceneratorit të Tiranës dhe pagesat që kryen nga buxheti i shtetit për inceneratorin e Tiranës. Çdo ditë buxheti i shtetit ju heq buxhetit të qytetarëve të gjithë Shqipërisë 80.000 euro në ditë dhe i kalon në xhepin e Klodian Zotos dhe të inceneratorit të Tiranës. Dje dëgjuam në parlament ministren e financave, të cilën mbas denoncimit që ne bëm për 24 kompani të cilat kishin kryer evazion fiskal, ku një pjesë e tyre qarkullonin parat fiktive, me fatura fiktive, të inceneratorit të Tiranës, të inceneratorit të Fierit, të Elbasanit, të Klodian Zotos, ministra dje pranoj që qënë kanë 500 kompani të tila të cilat paska disa që janë dënuar dhe disa të tjera që janë në hetim. Unë kam vetëm një pytje për sëri për Ministrën e Financave.
A ka audituar në një erë Ministria e Financave inceneratorin e Elbasanit, të Fierit dhe të Tiranës? Në qoftë se që në 2018-ën, këto kompani janë konstatuar nga drejtoria e hetimit tatimor që kanë kryer evazion fiskal apo fshehje të të ardhurave. A ka shkuar deri në fund të hetimit tatimor, ku është burimi i lëshimit të faturave qoftë në blerje dhe në shitje? Meqense inceneratori Tiranës na doli në një deklaratë më njëherë mbas denoncimit të kësaj skeme dhe më pas avokati i inceneratorit të Tiranës Erjon Veliaj, unë përsëri kam një pyetje për ta dhe sidomos për kryeministrin Edi Rama, i cili është pronari i vërtet i inceneratorit të Tiranës. Pse keni frikë nga transparenca? Pse nuk i tregoni qytetarëve shqiptar se cili është investimi që është kryer në inceneratorin e Tiranës? Për shkak të rritjes së vazhdueshme të çmimeve, niveli i inflacionit ka arritur nivelin rekord në 20 vitet e fundit. Instat raporton se ka kapur shifrën 7.4%. Jetesa në Shqipëri është trajtuar edhe më shumë gjatë muajit qershor. Sipas të dhënave të Instat, në qershor inflacioni kapi nivelin e 7.4% nga 6.7% që ishte në maj. Rritja e çmimeve rezulton se është më e larta e regjistruar në vend që prej vitit 2002, krahasuar me muajin qershor 2021. Rritja më e madhe e çmimeve vërehet në grupin transport me 26.9%, pasuar nga grupet ushqime dhe pije jo alkolike me 12.6%. Transporti është trajtuar si rezultat i çmimeve të larta të karburanteve. Mesatarisht, një litër naftë është tregtuar me rreth 240 lekë gjatë muajit që lan pas, niveli më i lartë i regjistruar në Shqipëri. Ndërkohë, nën grupin e ushqimeve, shtrëngimin më të fortë ka pësuar nën grupi vajra dhe yndyrna, që u rritën me 30.3%. Aktualisht, një litër vaj në vend po tregtohet me rreth 400 lekë, niveli më i lartë i viteve të fundit. Më shtrëngjë gjatë muajit qershor, qytetarët shqiptar kanë bler edhe buke drithra, të cilët janë rritur me 19.1%. Qumësht, dia dhe vez si dhe zarzavatet. Rritje çmimesh janë konstatuar edhe në grupin hotele, kafene dhe restorante, me 5.6%, pije alkoholike dhe duhan, mobilje, pajisje, shtëpije dhe mirëmbajtje, si dhe në grupin qira, ujë, lëndë, djegëse. Vetëm një ditë më parë, Banka e Shqipërisë rriti normën bazë të interesit, si pasoje inflacionit të lartë, i cili ka te i kaluar gati 2 herë objektivin prej 3% të vendosur nga Banka Qendrore. Tashmë norma bazë e interesit është 1.25% dhe është rritja e dytë që bëhet brenda 2 muajve. Agjensitë turistike kryen evazion edhe nëpërmjet turistëve të huaj. Kryetari i Unionit Turistik Raman Kasa shpreh se e kanë denoncuar këtë fenomen edhe pranë autoriteteve dhe kërkojnë që të reagojnë sa më parë, pasi kjo dëmton imazhin e vendit. Sipas tij, ofrimi i çmimeve më të lira nga agjensitë të paregjistruara josh turistët e huaj, të cilët më pas përballen me standarde shumë të dobta të shërbimit. Turistët e huaj që vinë në Shqipëri gjatë këtij sezoni turistik kanë rënë prej mashtrimeve. Kryetari i Unionit Turistik Rahman Kasa deklaron se informaliteti po dëmton imazhin e vendit. Agjensitë të paregjistruara dhe personat të paqertifikuar i ofrojnë turistëve të huaj hotele dhe transport me çmime më të lira, por me standarde shumë të ulta. Ofrojnë shërbime në hotelet e zonës të mbushura me turistë nga këta emrat më dhëjtë të turizmit botëror, dhe ofrojnë çmime të përgjysmura nga ato bizneset që janë të ligjshme apo kontraktorët e tyre, ndërmjetësuesit e tyre në Shqipëri, partnerët e tyre lokal, por kuptohet që nuk ofrojnë standarde shërbimesh, sepse marrin autobusa të një niveli, më thonë, që blenjtë për të lënë për të dëshiruar, apo i dërgojnë në për mjete apo anije turistike gjatë udhëtimit dhjetor, më thonë, që nuk janë anije komode, në cilat u premtojnë gjëra mjaft shumë më të bukura dhe dalin ndryshe, dhe gjitha këta janë përshtypje të këqija për vendin tonë radhëpar, dëmtojnë imazhin turistik të vendit tonë. Mashtrimet që po i bëjnë turistëve të huaj sipas Kasës do të bëjnë që ata të mos rikthehen më në Shqipëri, dhe për këtë i bën apel institucioneve që të reagojnë sa më parë.
do të kemi një numër turistësh të konsiderueshëm. Do të kemi ndoshta edhe shifrat e 2019-s. Por me problemet që ne sapo cituam, të cilët ndër vite ndoshta nuk do të jenë favorin tonë. Shtrëngtimi i jetesës ka detyruar qytetarët shqiptar që gjatë këtij sezoni të pushojnë më pak ditë në krahasim me vitet e tjera. Pasi më përpara pothuajse trendi ishte për hotele, tashmë është drejt apartamenteve, të cilat kuptohet kanë një kosto më të lirë dhe brenda në apartament janë kushtet e mundësit për të gatuar apo për të shërbyer, domethënë, si në shtëpinë e tyre. Shumë hotele që operojnë në vend kanë arritur çmime deri në 40%. Ndërsa jugu vion që të ketë çmimet më të kripura. Kryeministri i Maqedonisë Veriut Kovacevski sot ka mbajtur një takim online me presidentin serb dhe kryeministrin e Shqipërisë dedikuar intensifikimit të bashkëpunimit për tejkalimin e përbashkët të vështirësive me furnizimin me energji, por edhe për të përballuar zjarret e mundshme në të tre vendet në këtë sezon. Kryeministri Edi Rama, presidenti i Serbisë Vučić dhe kreu i qeverisë maqedonase Kovacevski randë akord për krimin e grupeve të përzira ndërsektoriale të punës për temat e krizës dhe krimin një agjencie të përbashkët për tërheqjen e investimeve të huaja në Ballkanin e Hapur. Këtë të premte u zhvillua një takim online mes liderëve të Ballkanit të Hapur. Kovacevski falenderoi për mbështetjen e hapur presidentin Vučić dhe Ramën dhe theksoi se propozimi francez për veton me Bullgarinë i është përcjell kuvendit. Rama dhe Vučić përsëritën mbështetjen e tyre për aktivitetet të ndërmarra nga Kovacevski dhe theksuan se ardhmja europiane e rajonit është e vetmja mundësi e mirë për qytetarët e Maqedonisë së Veriut, Shqipërisë dhe Serbisë. Në takimin e sotëm, liderët e Ballkanit të Hapur theksuan rëndësinë e aktiviteteve të ndërmarra për shfrytëzimin e lidhjes rajonale dhe për të mundësuar lëvizjen e lirë të njerëzve, kapitalit, mallrave dhe shërbimeve, e cila tashmë ofron përfitime ekonomike për të gjithë qytetarët. Në fund është folur për takimin e ardhshëm dhe panairin e verës dhe ushqimit që do të mbahet në Beograd gjatë shtatorit, organizuar nga Open Balkan. Fillimisht pritet që të ngrihet grupi punës në Tiranë dhe më pas do të diskutohet për një datë të saktë të panairit që pritet të mbahet në Beograd. Afera e prenotimit të varrezave në Tufin në këmbim të parave është denoncuar në policinë e Tiranës në maj të këtij viti. Një moshuar ka paguar 500.000 lekë për të prenotuar në varrezat e Tufinës. Përgjegjësi i varrezave i ka premtuar se dy varre ekzistues do t'i zhvendosen ato murale për të liruar vendin në këmbim të pagesës. Hetimet për aferën e prenotimit të varrezave kundrejt pagesës në Tufin nisën pas kallëzimit të një qytetare në drejtorinë e policisë së kryeqytetit. Në dosjen e prokurorisë, thuhet se hetimi ka nisur në muajin maj të këtij viti, pas kallëzimit të shtetasit me inicialet MS, që interesohej për të prenotuar varr për vete dhe bashortin e saj në Tufin. Në kallëzim thuhet se 81 vjeçare me inicialet MS i ka kërkuar shoferit të varrezave të Tufinës, i quajtur Bujar Lica, dy vende varrimi për vete dhe bashortin. Lica më pas e ka prezantuar me një person që quhej Adi, që si pas ti ishte përgjesi varezave të Tufinës. Takimi mes çiftit të moshuarve dhe personit të quajtur Adi, që ishte përgjesi varezave, është villua në Tufin. Në dosje thuaj se Adi ka treguar 81 vjeçares, dy vare të vjetra, por ku foma do i vendose tek varezat murale. Më pas vare do të regulohen me bordur, ndërsa sipër do të shkruen emrat e personave që i kanë prenotuar në këmbim të 500.000 lekëve të vjetra. Pas kësaj, ka rezultuar se Bujar Lica bashkëpunon duke ndarë parat me përgjesin e varezave të Tufinës, shtetasin Latif Shehu. Me zitën e së premtes, prokurori Bledar Valikaj i kërkoj gjukatës që 6 nga 8 arestuarit të jetohen me masën e arestit në burg, ndërsa 2 të tjerë në arest shtëpie. Seanca ka nisur prej orës 13 në gjukatën penale dhe do të jetë gjyqtarja Shefkije Demiraj që do të shqyrtohe kërkesën e prokurorisë. Një ngjarje e rëndë ndodhi pak pas mesnatë në Tiranë. Një banesë në zonën e Alidemit u përfshi nga flakët e përpasoi ka humbur jetën një foshnjë 6 muajshe. Në shtëpi ndodhi me nënën me gjyshin 70 vjeçare, e cila nuk ka mundur ta shpëtojë fëmijën. Bodrumi i kësaj banese dykatçe, e ndodhur në kryeqytet shumë pranë zonës së Martinitetit të Ri, u përfshi nga flakët në orët e para të mëngjesit. Fatkesisht, një foshnjë 6 muajshe,
ndërroi jetë. Shkak i ngjarjes dyshohet të jetë rrjedhja e bombulës së gazit. Në momentin që ndodhi ngjarja, në dhomë bashkë me foshnjën, ndodhej edhe gjyshja e tij, Janula Lilaj, rreth të 70-tave. E moshuara doli me njëherë prej andej, por nuk mundi të shpëtoj nipin, djalin e vajzës së saj. Ndimi kërkoi fëmijën që kishte ngjitur me shtëpin, ku ajo banonte prej gati 20 vitesh. Janula Lilaj ndodhet në spital në kujdesin e mjekve. E zonja e shtëpis ku radh djari, më thriti në emër dhe unë dole. Ajo kishte dalë pa fëmijën, kur doli, që më njoftoi mua, po siç duket, ajo është e papuqishme nga ana shëndetësore, fëmija ndodhej brenda. Nuk e shpëtoi ndonjë nga tymi. Tentoi ai djali hoqi dhe bluzën, doli la kuri që e buri bluzën para fytyrës, dajmëroi 4-5 shok të tjerë, erdhën dhe ata, tentuan të gjithë, edhe duke hedhur ujë, edhe tentuan edhe të futeshin, që shumë e pamundur. Prej disa vitesh, kryefamiliari kishte ndërruar jetë, ndërsa gjatë 3 viteve të fundit, e moshuara, e cila kishte probleme të theksuara shëndetësore, jetonte me vajzën e saj, nënën e foshnjës 6 muajshe, pasi ishte divorcuar nga bashkëshorti. Banorët e zonës tregojnë orët e tmerrit që kaluan nga ngjarja e rënd. Thonë se nëna e voglushit kishte dalë për të konsumuar kafe me shoqërinë. Ka dalë shumë, të hecë se u bloku këto, se që të hecë qanë të qunë me ullërime. Qanë të qunë i vogël të bërtit të ullërime. Poshja? Poshja për të qunë. Edhe hynë i gotë të deshte hynë me uje me këshu, e pa mund me. Po janë nga doli e para? Doli e para, që ke i dhe qunë i vogës, i që qunë të bëkëllëgjë, që ke i dhe ju nëllës, kam qenin, e harroj djatë. Ua, është jatë të rrë. Po, nëna e fëmijës ku është? Po kështë dalë po pi kafe, me si që pi njerëzit kafe. Po e kanë zera i qunë që ka hynë mërën, a i polici, a i zafishë dhe a i u drejtë shu të kja, kështë gjveç. Këshumë, se s'kishë robe, qunë ishte lakonikë. Edhe a i qante. Shpejt i dhe polici dhe tove, shpejt dhe urgen për leje, dhe ju nullën dhe e s'këto dhe të ljallë. Në katin e dy të banesës, nuk jeton të njëri, një tjetër i moshuar, banonte me qira në dhomën gjitur me bodrumin. Ai ishte shpëtuar nga banorët. Policia e Durrësit ka ndërmarrë një aksion për lirimin e hapësirave publike në plazhe në zonën e Porto Romanos. Ka nisur procedimi penal për 5 administratorë subjekte që kishin zëptuar hapësirën publike me shezlong dhe çadra. Gjatë këtij aksioni, policia ka sekuestruar 400 komplete me çadra dhe shezlong. Falsifikimet me pronësin e tokës ka çuar në sekuestro një pallat në ndërtim në qytetin e Vlorës. Ndërtuesit thonë se kanë me leje objektin edhe pse kanë qenë në dieni të këtij problemi që mund të çojë në konflikt me qytetarët që kanë blerë apartamentet. Prokuroria e Vlorës ka sekuestruar një pallat 8 katësh pasi dyshohet se është ndërtuar me dokumente të falsifikuara dhe është bërë pastrim parash. Objekti në ndërtim ndodhet në rrugën Gjirsh Arjaniti, lagja Pavarësia. Toka ku është ngritur ky pallat ka qenë në pronësi të Hito dhe Viktor Muskaj, të cilët janë shpallur në kërkim. Ata u denoncuan nga një i afërmit tyre, i cili nuk ka përfituar ajsa kërkonte nga ndërtimi i pallatit. Këtë pronë Hito dhe Viktor Muskaj ja kanë shitur ndërtuesit Bektash Petoshati, i cili para një viti nisi ndërtimin në objektit. Ai pretendon se ka të rregullt lejen, dhe pse pranon se para 20 vitesh ka patur një falsifikim nga dy pronarët e tokës për një sipërfaqe prej 37.5 metra katror. Verifikimet janë kryer të gjitha dhe nga ZRPP-ja, nga kadastra. Ka dalë që certifikata është e rregull, mbi të cilën ka dalë e ndërtimit, është shumë e rregull. Problemi këtu qëndron për një falsifikim të bërë 20 vjet, 30 vjet para që unë nuk kam lidhje fare me këtë. Unë kisha dëgjuar disa herë për këto vendime, pasi pala tjetër që pretendon për objektin e kam kontaktuar disa herë, personat që kanë kontratën me mua për sipërmarrjen dhe për ndërtimin. Ju kam thënë, shikojeni, zgjidheni këtë problem, se rëndohem unë si firmë ndërtimi dhe s'kam të drejtë të rëndohem. Është një veprim që mua nuk më përket, nuk ka lidhje fare me mua. Më kanë thënë që i kemi të sakta. Ky problem pritet të shkaktoj konflikt edhe të qytetarët, që kanë paguar parat për blerjen e apartamenteve apo dhe për dyqanet. Organet e drejtësisë në Vlorë e kanë vendosur nën sekuestro pallatin deri në përfundim të hetimeve.
4.2 milion euro janë investuar për pajisje imazhërike në spitalet e vendit. Ministra e Shëndetësisë e bëri të ditur nga spitali Shef Qetë Ndroqi, ku ishte bashkë me kryeministrin Edi Rama, në këtë spital është instaluar një skaner i ri. Shtohet një skaner i ri në spitalin Shef Qetë Ndroqi në Tiranë. Nëse neve kemi bërë dikur një skaner të thjeshtë, sot ne flasim për ekzaminime invazive diagnostike të cilat kryhen në të gujdancën e këti skana. Kemi dhe një ullje të kostos, kemi dhe një diagnostikim më me pak komplikacione. Me investimin e ri në pajisje imazhërike, do të ulet koha e pritjes për kryerjen e një skaneri. Tashmë lista e pritjes për skanerin duhet 24 gjysmë tetor, që është fantastike. Sa ishte kur kemi ardhur? Kur kemi ardhur? 4 muaj. Sipas ministres së shëndetësisë, e cila ishte në spitalin Shef Qetë Ndroqi, bashkë me kryeministrin Edi Rama, 4.2 milion euro janë investuar për imazhëri në spitalet e vendit. Ky si skaner në 60 minuta mundet që të realizojmë ekzaminimet për 20 pacientë. Pra, praktikisht me rotacionin që ai ka, është 0.4 sekonda, kemi mundësi që në 3 minuta të bëjmë një skaner. Tre skanerat të tjerë do të instalohen në Spitalin Universitar të Traumës, në Pediatrinë e Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza dhe në Spitalin Rajonal të Korçës. Ndërsa Spitali i Sëmundjeve të Brendshme do të pajiset me një angiograf të ri, në spitalet rajonale dhe bashkiake do të shtohen 18 grafi dhe 4 eko. Pas të nxehtit afrikan, rrebeshët e shiut përfshin pjesën më të madhe të vendit. Në Sarandë, Vlorë dhe Durrës, pushuesit braktisën plazhet, ndërsa në shumë qytete rreshtet krijuan trafik në rrugët kryesore. Pushuesit braktisën plazhet dhe u kthyen në shtëpi. Në Sarandë, Vlorë dhe Durrës, çadrat mbetën bosh. Shkaku bë shiu që përfshiu vendin gjatë mesditës. Rreshjet e rrëmbyeshme krijuan trafik në rrugët kryesore të qyteteve. Vrensirat dhe rrebeshet, sipas meteorologëve, vinë si pasojë e depërtimit të masave ajrore nga veriu i Evropës. Pas të nxehtit afrikan që përfshiu vendin në fillim të javës, e premtja solli rënje të temperaturave deri në 32-33 gradë Celsius, duke kthyer vlerat tipike të muajit. Moti e pritet të jetë i paqëndrueshëm pothuajse gjatë gjithë ditës. Era do të fryjë mesatare dhe fort me shpejtësi mbi 50 km në orë nga drejtimi verior dhe veri perëndimor, duke krijuar dallgëzim mbi 4 ballë në det. Të shtunën dhe të dielën, meteorologët parashikojnë kthim të kthjellimeve dhe ditë të përshtatshme për plazh. Një ditë para festës së Kurban Bajramit, kreu i Komitetit Musliman Shqiptar Bujar Spaiu ka dhënë një mesazh urimi për besimtarët në Tiranë. Falja do të kryhet në sheshin Skënderbej. Ndjekim urimin e tij. Kurban Bajrami është një festë e rëndësishme në fen islame. Në këtë ditë ne përkujtojmë sakrificën e Ibrahimit alayhiselam, durimin e pashembullt të Ismailit alayhiselam. Atë kohë vetëm një fëmijë dhe dhemshurinë e nënës së tij heroike Haxhires. Kurbani na dëshmon se sakrifica, durimi dhe dhemshuria njerëzore janë punët më të pëlqyeshme te Zoti. Kush ka mundësi le të pres kurban vetëm për hir të Zotit, e kush nuk ka, inshallah i mundsohet sa më shpejt. Silluni mirë me njëri tjetrin, shteni dorën e vllazërimit ndërmjet jush. Duajeni njëri tjetrin për hir të Zotit. Jeni mbështetje për të varfrit, bëhuni inkurajues për të sëmurët dhe rrezatoni shpresë e gëzim të fëmijët. As gjaku e as mishi kurbanëve tuaja nuk arrin tek Allahu, por tek ai arrin devotshmëria juaj, thot Zoti në Kur'anin famular. Ky bajram na jep mesazhin që për të arritur pëlqimin dhe kënaqësinë e Zotit është i nevojshëm sinqeriteti dhe devotshmëria. E lusim Zotin e gjithësisë të na i pranoj kurbanet, adhurimin dhe lutjet tona. E lusim Zotin për paqe e prosperitet në vendin ton dhe mbar njerëzimin. Ju dëshiroj paqe, begati e mirësi në familjet tuaja, gëzuar Kurban Bajramin. Akademia e Shkencave nderon mjeshtrin e prozës shqipe Mitrush Kuteli në kuadër të 115 vjetorit të lindjes i biri Pandeli Kuteli. Në një intervistë për ABC thotë se ka ardhur koha që të rishikohet kontributi i tij në historikun e Bankës së Shqipërisë.
Akademia e Shkencave pas 50 vitesh ekzistencë ndërron themeluesin e prozës moderne, Mitrush Kutelin, me mirë njohjen më të lartë, nderi akademis pas vdekjes. Studiuesi Shaban Sinani thotë se fatkesisht ai nuk mori shpërblim moral dhe intelektual për zgjalli. Mitrush Kuteli bashkohej me kolaboracionistët, më të themi me reaksionarët. Dhe kështu vazhdoi kjo deri në vitin 1983 kur u hartua teksti tjetër i historisë së letërsisë. Për të u hartua për Kutelin, u hartua një tekst i shkurtër prej 7 faqesh dhe në fund u vendos që nuk do të botohet. Pra, si thua, një dëshkim i pamerituar e kanë ndjekur në mënyrë fatkeqe këtë personalitet gjatë gjithë kohërave dhe të themi që ky është një moment i gëzuar që i kthehet Cezarit çfarë i takon Cezarit. I biri Pandeli Kuteli nuk fsheh emocionet e këtij vlerësimi. Një vlerësim i tillë si ky i sotme është hera e parë që bëhet dhe falenderoj akademin. Akademia i dhuroi pasardhësve edhe dorëshkrimin e ditarit të Bankës Kombëtare në italisht. Kontributi për monedhën shqiptare më së pari është vënë në dukje nga studiuesi Shaban Sinani. I biri mbetet me shpresën që të rishikohet figura dhe kontributi i tij i mohuar deri më sot për historinë e Bankës së Shqipërisë. Habitem se si nuk e ka ditur banka këtë ditar. Kuteli ka drejtuar sektorin shkencor. Unë përgëzoj dëshirën e mirë që ka ardhur për ta bërë të njohur këtë ditar, sepse Banka e Shtetit Shqiptar ka pasur edhe kujtesën që ka bërë Kuteli puna ime në fushën e monedhës dhe të bankës. Në vitet 80 ja u kam dërguar unë, duke shpresuar që do ta rishikonin këtë. Dikur historiografi i përmendte si vepra të lëvizjes të majtë, si vepra të partisë, dhe në vërtet aty ishte mendja dhe puna e Kutelit, që nga vullosja e monedhës mbas shlirimit, kundërshtimi i barazimit monedhës, në kohën e Gjermanëve, mos pranimi i çekeve dhe në bazë të kontributit Kutelit, Shqipërisë u njohën miliona të dhëna. Dhe ishte e habishme që ai njeri aq i thjeshtë asnjëherë nuk na u lavdrua ne për këtë punë. Thoshte, puna ime në bankë do të vi koha edhe do të dalë. Studiuesi Sinani nënvizon me shumë rëndësi dorëshkrimin e vitit 1948, botuar veç në fillim të viteve të demokracisë. Vepra e madhe është gjëma më katit. Nuk është thjesht një dorëshkrim, një datilorëshkrim, është edhe një lloj sismografi i jetës të përjetuarit emocional të veprës së shkruar nga Kuteli, sepse disa herë ka deri në 3 korrigjime. Për shembull, fleta e parë është në 3 variante. E ka shkruar, e ka hequr, e ka rishkruar, e ka rishkruar, pra është përsosja që kërkon shkrimtari në artin e vetë. Dhe jo vetëm kaq, por del se ka dhe ndonjë dorë tjetër që ka mbajtur shënime në këtë datiloshkrim, që do të thotë se vepra nuk ka qenë aq e panjohur, ka qarkulluar në disa duar, por kryesisht në duar të besnikëve. Kontributi Mitrush Kutelit është shumë dimensional, si shkrimtar, përkthyes dhe ekonomist. Ardhur në fund të këtij edicioni informativ, bashkë ndahemi këtu, miropafshim.